Late Night Show! Yo, yo, drop your glasses. One, pick one, this one, classic. Red from blind, yeah, bitch. Nightclub. Late Night Show! U gajasëm, me Florin. Që ish unë gazra tjetëri. Na është futur një uris në studio. Arjan, merë masë, Arjan! Vej ca qarqe, duen ca qarqe këtu. Ne nuk kemi mi, por kemi... kunadhe. Si kunadhe jemi drejq. Shë, edhe të qeshme ne kemi si kunadhe. Mretnesha! Nuk është enca! Nuk e ka se emri Bodan to the King edhe Queen Koreshi, jo. Shëmbretresha Instagramit, Instagramit. Kiqja. Kiqja! Shna bërë me djerës. Si me djerës e dhe, hajtë mbaj e tijër. Pasaj e në pak i fëtofër mi. O kishtë sa kile e ti? 18. Shaka më shaka se 23 jam. 23 kile? Po. Pupthi? Varet. Nga qëfar mi? Nese. Shkoca, pa komente, me gjithë qizme dhe angocas. Qa qizme shkemi, priti shof? Qika ndërreja? Po. I ke marrë në i butike dhe i bënë kësho një stakë story në i reklam? Varet. Nga qëfar? Kush paguan, po. Këto i ke bler vetë? Jo, si kam lirë vetë. Kërësisht si jeton? Si jetoj. Jetoj, mbi jetoj. Jetoj, mbi jetoj. Ma dha si 50 cent. Shiko, zemra, kur thua jetoj, mbi jetoj, është keq ma beti. Ta. Merë le kiqen... E para një kiqen mirë se vje, mi mrova. Një do të këtë për kiqen. Se ke emocionet. Shof që ke emocionet pak? Ja. Nuk ke emocionet? Ky më bezdis. Kush me ti? Ky. Hë. Një me ti, mos ka rrë, vivi një në ato lërët e veta seksuale i bërë të divani gjithmonë. Nësa kam zhikë e ca gjëra. Ke qef të lërët seksuale? Pa, vdes, gjdo femër i ka qef. Gjdo femër, do shta gjdo femër jomi? Gjdo femër single, si që e ti? Kuj ti që janë single? Kështu kam marvesh, kështu e kam skëndarë? Jo, përse ke skëndarë, ndi, se unë dashurin e kam. Qare kemi? Bilbote. Sa kile është e i, më shumë se ty? A i është ja, është
E mirë është, nuk është keq. Gjinje, këto që thonë që është i mirë anek në kopë. Jo, shumë i mirë, e di Shqipëria që është shumë i mirë. Pse keni të dashur stabël me vërtetë? Po. Stabël. Denis Bibën, po. Kush është ky? Jeton jashtë. Ku? Në Angli. Është i dashur jo stabël. Po. Po ai do jetë i gjithanshëm. I gjithanshëm. Po. Ç'do të thotë? Do thotë që emocionet bëjnë të vetën, më fal, do thosha i gjithmonë. Gjithmonë? Po. Jo i gjithanshëm. Po pra, se emocionet bëjnë të vetën tash. Po momentin që është ai në Angli dhe ti e këtu, si ja bën ti? A për doktor Lora që tha? Po pra, po. Qa madhësie? O e he. Ko ta, edhe ju për të vetë. Rri pak shumë se duke më bukur. Po ti e bukur jetë në çdo moment. Normale. Atëherë, Ermal tutem alterno planet, këte janë dhe gjithë, ti kemi gjithë më të këke profilin të më të mirë? Hundën. U këte që ke bërë të aji? Po, sigurisht. Po imagino tani, po si ke pasë në para, mikishe, kam e vërtet? Shumë kej, që kam pasë shumë kej. Ashtu, e? Shumë kej. Po pse? 21 vite, kam mërë vetë në time me dhe dhamë. Se i e saj, i 22 vjesht tani. 21. Mos po fluturon, pak e kishe tani, drejtë taj, mos këthejt në bumerang e gjithë, do ngelesh pa martuar të rjetën e shkreta. Pse? Po me lapë më martuar, në do të marrë ty, po, ha? Do marrë është mua? Po. Më kanë mua, më kanë, jam i token zamën, më rojë, hyjë, ta një e ja... Ishte shaka, mi shpirt, ishte shaka, ajde gëzuar, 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 gëzuar. Kujdes, ujë është. Do të angrija të ujën, ta shkërmoj që ta pish me unë. Fa, angri? Kiche, ti në të vërtete ke emrin, besoj të gjithë ju nuk e keni idenë se si ka emrin, po e ka emrin Kristiana Ndreçka. Ndreçka, po. Kristiana. Po. Ti e ka urre. Po. Ortodokse. Po, nda 25 tani bëj fest në emrit, po nuk e festoj. Se nuk dua ta festoj. Nuk është të pyti njëri, kështë po. Me vërtet do ta festosh? Ja. Po pse? Po s'dua ta festoj. Nuk dua ta festoj. Je pa argumente dhe unë kam përshtymin që ti ke munges të thellë vitamina është në fytyrë, tani që shofte lukura. Në kam e vërtet, aha fruta. Jo, nuk ha fare. Së s'ka mërë në bukë fare, të ahi do i këdo ha pa kosë, kur dalë që këtu. Po kosë kemi, ne? Jo, ti do të hashë, si ke nevoj për fibra, për një banane. E, banane t'i hamë me rastën, ne. Si ha me rastën, i kështë? E, hejtë ashtë. Pra, le themi që të djelën, pra ti e ke të djelën që ha banane, si s'kemi pas në dikur, shumë, të djela hajsh mish. Apo mish banane. Banane mishi. Së zdo da vulgarizoj. Nese. Portokallet i ke qef? Mandarinat më shumë. Mandarinat. Mandarinat, pa. Mandarinat. Mandarinat. Ti fletë grekisht, mund të flasëm grekisht në këmë? Jo, nuk flasë të grekisht. Kishe, ti do të mohosh dhe ti e mohon ato 4 vjeçare pak që ti ke qenë në Greqi? Jo, nuk është se mohoj, kam jetuar. Ka që njetë sterra tje dhe nuk duat të flasë fare për të. Gjore si ku s'kam jetuar fare atje. Po ti kur erdhe në Shqipëri njërë, ja, të bëjmë unë falë gërinë. Para 2 muaj që kam bërë hundën. Tani ke hartë, që bërë hundën? Po, pra tani shtator. Tani ke hartë? Po, po. Të më do t'je fenomen kështu i shtatorit, si me thëmë. Po. Unë t'kam parë disa këshumë i intervjisi që shash e bësh me është një tip në Francë. O, po kam ua, të duke dhe pa besushme. Po ku gjena i si mua njërë? Ta shi polica gjërë dhe unë, kur ajo shëtja ime më kësha në rogë ca momente. Sa ndash kemi zemë. Ua. Qa ke? Disin vjena për jo të prekem. Mo së prekti. O, sa u knaqa! Hëmi, po është vetë në fillimi, vetë. E, si i thonë asaj? Sot futët koka i mendimit.
Pastaj pjesa tjetër. Valca koke thua ti. Koka e mendimit do kiçe. Okej, okay, shpirt, okej, okay, okej. Çdo mendim vjen nga koka, se ti nga e merr. E gosa, lutem se po e bëni konfuz. Çfarë ka? Mikrofoni, ka ikur. Ka ikur lesh. Ja. Rezi. Ai emocionov, a? Unë? Po. Po ti çikur të pash parë. Ti kisha je nga Lushnja apo jo? Po, nga një fshat. Jo nga Lushnja. Ti je nga Gurza e Madhe. Gurza e Madhe, po. Vesh, kam rëshime duke kalon Lushë, kalon Savrën, kalon Krutin, kthesh në të Majtë. Fix. Pasaj në të Djathtë. Ja shtruar rrugët aty. Gjam. Për dimi. Kam pas qënë, po në arroft. Po prindit kemi... janë akoma në Gurës, apo? Jo, jo, janë jetoj në Greqi. Ha, janë Greqi. Ti ke motra vlezër? Për familjen. Në mos klasin. Jo. Ta, ajde gëzuar. Po më bën depresion, ë? Ti kishe po më bën presion mua. Jo, mërë, jo. Po më bën apo jo? Jo, mërë. Po, jo. Jo. Jo, po ti po më bën, më. O, shire, file. Jo, gota, ata shi, se e bëm kabarek, du me vërte. Pra me këtë, me që jemi, as për në Gurzën e Madhe, nuk mund të flasim dot. Qa mund të flasim, për shumë është fshat, nuk është shasë i vogël asë është mesatar. Po, sa familje sa janë, me në rangë votu e së flasit mon? 200 familje? Jo, e më shumë. Ja më shumë, 3-400. Jo, mërë, 200. E pa, hata shimë da, 250. Herë 4, shumë, misa e njëmi veta, 1200-1300 njërë zinë, aty vërta. Jo, 1300, mërë. Ka fillu së plasë Lushnjara si... si... Jo 1300. Si ka dhe riu të thoja. Ka strojo 1300, më pak. O se ti... ka mikur njerëzit. 250, dhe rinë 300 familje, duke shumë zuar për 4, me satarisht që ka një familje normale, jo më në gurë si mund të pjellë nga 18, unë po zë këtë në 1200, 1300. E a, që mund të ketë. E pa, e shepra që dore në laftim. Pa. Mos, më boj më presion mua. Ja, ja se të kanë gjanë. Qa drejkjo është. Disi jam jofë me kishën. Kisha i koncertin lokal të në Tiranë, nga dorën, edhe unë dhe puthja. Dhe putha unë. Nuk më mjef mua dha. Jo, thash. Unë ga trova në fakt në i shoqen time të vjetër, para 8-9 vjetërsh. Nuk është se po të në thonjë sa fliqë tani, eh? Po thjesht po të regoj se si... Fliqë e më fartë, unë pa hate. Ta vrisja është mendje nun. Qa bënd t'imi? Ta vrisja është mendje. Se vrasë me në fare. Bëj qarë të duash edhe ashtu që gjë. Unë tha jam kishe, tha mretresha i sa gravit. Dhe korte, unë njof encën për mretresh. Jo, më falë është kishe, sot për sot. Sot për sot është kishe. Kishe, prap, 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 prap. Kur je larguar drejt Greqis, thot Vivi? Kur ishe 16 vjeç? Jo, mërë. Po sa mërë? Ha, mërë. Që mërë? E... 2016. 2016. 2016. Ash. Si 2000... Po. Ha, që bje. Po asë 3 vjeç ka ndetur oti. Ku, që vëndin, në Athin? Argos. Në Argos. Êshtë në ishur. Korintho. Jo, në Korintho. Afer Korinthës, Korintho. Korintho. Ha, qartë ju bërë, se nuk e di pra, qarë është tani? Ke qënë din Korinth? Qarë është, pa? Është Bregdeti. Qytet. Jo, unë kam tëjtë në gjithë. Dena Mali. Pa. Kanë gjitur. Na portokallë këtë i në ullim. Po plash, ke bërë këtë vite, kam e vërtetë. Kam bërë shumë plash. Ku? Santorini. Santorini? Ue. Po, ditën punoja, do me thëmë gjesë, mas ditëve janë plash. Qa punoja ditën? Ku të qeja? E, do me thëmë nishte sezon, sezoni turistikë dhe djetë, se ku mund punoja. Djetë ku mund punoja sezon turistikë? Pa. Unë kam qenë putan dy herë në Rotterdam 2004-2005. Qërë ke qenë fanë? Putan! Sezon turistik. Jo, jo, pastrim hoteli më këshu, pastrojmë në i banjo greku, më falë për... për të falurën. Kur thashon putan ti banjo, ishte... për te isha karave, në thakë se ndosha unë këtë edhe presë, qëfar ke punuar kiqe?
Po kështu pra në për hotelin, në për këto. Çfarë të gjeje, domethënë, edhe puna është nderse, domethënë çfarë do lloj pune që të jetë? Normale. Kështu që ditën se na puna i nxjerrim lekët. Po? O? Më mirë, unë jam kurioz për shumë. Unë me timen, po të isha si ty pra femër. Po. Unë të isha shumë i pasur sot. Për çfarë arsye? Varet se çfarë punë mund të bëje. Po çfarë do bëja? Doja lija mi. Kujt? Si kujt mi? Dalim me sonse marrova fjalin, doja lija. Ndjesit edhe dijen time. Po. Institucioneve të cilët do pagonin. Nice. Do isha dhe prostitut shumë i mirë. Po, po. Us nuk jam fare në atë kategori dhe nuk shpresoj që asnjëherë nuk mund të jem. As nuk e vën në dyshim zemra, po thjesht këtë e thash për veten time. Nëse unë do të isha femër, unë do të isha një bushtër dhe kam thënë këtë shumë herë. Shoh ça bushtër, se edhe unë bushtër jam, po duhet të isha bushtre e. O, pse ti je bushtër më mirë se unë? A di gëzuar. Pa gëzuar. Hala. Po më bën stres tani. Ti do ishe bushtur më mirë se unë. Unë jam më mirë se ty. Si femër apo si mashkull? Tash, unë kam qenë burr, po. Kam qenë si burr, se tani që bëri skerë di hundë. Po kjo s'ka ndaluar që ti të merresh me burra. Jo, s'm'kam. Po duke konsideruar veten si burr. Po. Ma më ndonjë moment para ja 11-12 vjetësh, të për mua beti, me që është emisioni im. E qujta vetën femër në i moment. Edhe thash po bëjmë lesbike me i femër tjetër. Ta. Do t'i që së funksionoj. O Arjan, tërgoti këtë më vrasë. Që kemë Arjanin? E njofta Arjanin. U, shyshë, kjo të regon që i qeka aty, dakor. E qëfar më merë është kishe tani? Tani po merëm me Instagram normal që është pjesë e parë, po merëm me thonjt. Ditë bësh thonjt? I bëj kur dua unë. Një sekundë, punon për tjerë pra, kur vinë ajo? Po, ku është një klinik? Jo, unë do me thonë, kam klientet e mija. Po pra, ti ke një klinik një gjëtë të ndërë që vinë gosat edhe bëjnë thonjt? Po. Sa leke ke thonjë? Moj, sa shkojnë për shumë, nga këto thonjë të tu? Erma një kam detaj. Po thonjë të se kam për vetë, mi ka për një nërë që e du fort. Mirë, a kjo është me pipe gjitha, po s'ka problem? S'ka problem, po. Thonjë, sa fillojme, na 10.000 leke si për më duhet? Unë i kam 12 për shumë. 12? Po. E ke 12.000 leke gjithë 10 gishtat? Po pra. 120 leke gishti. Tjetër kishe, me qa ha bukmi dreq, ku jetë tonë, qarë bënë, si, që është tek? Një në tira, me shëgjën time. Keni një shpi me qera? Po, qera zonë e qa vëndi? Te vilat gjerë Amerikane. Te vilat Amerikane? Po, shpirt, po. Një shpi private, këte lartë? Po, pra. Sa dhoma e kushin, dhoma e kushin. Po, qërën të katë japim shpin të anë? Pakoni shumë, 200.000 lekë atë. Jo, jo. Më pak, se 200.000 lekë? Më pak. Po drita ti ka i gjitha në njësa hata, po... Se ti, unë di që... Ti s'pakon drita? Ti s'pakon drita të unë, po, se më dhja për ashtë. Po si a bërë një shetane që e ndoj deri në Tiranë e gjëra që... Si lëviz? Po kush mle mund kam? E kam burin mes Londres, më ndërgon lek muaj, muaj për muaj. Kote kam tje njësë në. Jo, me ndoha se do thoi që Lali Eri sa po ka inauguruar këtë metronë. Nga vilat Amerikane dhe në aeroportë rinë. O, po, të nga birin në një autobus në ndej. Se s'na ka prur asë një autobus në ka prur. Që do autobusit imi ti ketët me s'lodru si të shkështreq. Dhe është ka dhe autobus kërë. A, më ti. Për banorët e zonës po, Lalieri ku je. Ku është si zonë fix mi tani, se ma im djonë mua gjithë mua, sa e gjithëm. Ku është si fix mi si zonë, kika. Kiche. Kiche. Se përre me kikën tjetër, që e përshëndesi kikën. E përshëndesi kikën tjetër. A ma këpër ka ti kiche. Ku është si zonë? Lali Eri, qoj një autobus të vilat Amerikanët. Të vilat Amerikanët, lutëm. Se nga ke lënë këmë prej me taksi, nga grinë taksia. Nga grinë taksia, nga merë taksia 30.000 lekë. Ka të shumë. Vajtja ardi, gjithmonë. Jo, morë vetëm vajtja. Po dalimi pëse ti i qënë nga shpia, jo të ku të qënë t'u e i në Delvinë.
Ka një lokal kicat preferuar në Delvin. Jo, lokali im i preferuar është Basko. E, po sa do bëm me pip kjo? E, pra. Ta që kur qura dhe avin ca lega, tërë dhe vendosin. Ta një ti po jeton përfundimisht këtu, e këndarë mëndin. Në Tiranë, papa. Mund t'i kjede në i gjiro kështë e shtetit të mba? Ku i a shtetit mi? Tu t'i kjede në i gjiro me pushime, në Dubaj, në Dej, këtej, Francë, në Spanjë. Edhe ti si këto gocët e tjene? Jo, unë jam ndryshë, unë jam bretëresh, me ndryshë. Do shkosh e ti në Dubaj, këto vëndet e tjera? Po, unë jam me paguar e shpirt, ku do që vete? Paguaj mu, më paguajnë tjertë. Pse të paguajnë dy e kishin? Më paguajnë që më kanë qef. Ti paguajsh vetëm për biseta, për lafologi? Po, normalë, normalës, jo. Nuk duhet të aludojnë për asgjë tjetër? Ua, asiherë. Po shove të në tima atje dhe veshim ka dalë më i madhë, paska... Jo me jo, po më thot i shoku im. Kjo është i kërcet nge lëndorë. Pa, edhe provoj njërë të thuj shoku. A do në të provosh tuj? Po na që aji nuk ka shansë me mua dhe... Në fakt e kishe tani që unë të shofë që ti e dobet, ti e dhe thyesh. Jo, nuk mund të thyem unë. Krup! Pse, ti më ngritën kramu, më ngritën pesha, u theva? Theu, unë jam mreti. Si jam mret në shfalto? Pse ku e që falto në ti? Da, do kite për mretin. O, qarë bastardi, më kam emision time dhe të vetit mret. Kishe për bëjmë shaka? Po normal që për bëjmë shaka, se zëmrojshim ka shpejt, se unë të kam gjanë, ti e di. Më kur më mori ka gjanti mua me vërtet, ani që kujtojmë? Dhe vitëm për parë, gjoja më kastrozizo, me shafshesën dhe këndoj bum, më bëja këshu. Po s'kam pas e i këngë kise me bum. Po flokët që i bën këshu flokët. Si bëj flokët e kise, mund ka rë flokët e, pra ndaj si bëj më bëm vitë. Tu. Ka marrë dhe përgatitur, unë fa pata ka fjallën këshu, gëzuar. Duar të kitë ndërkoj që në gëzojmë. A të merë mali për hundën e vjetër kisë. Hunda ime, së më pëlqen fare se e kam pasur, nuk e di. Ku ishte dhe sytë zoti, do me thënë që. Erdi një mendimi e rrët ashi, po së do të thëmë. Po thuj qa dushte. Përveshët, veshët i kap të dhaja, unë. Jo, shefët, u lidhe dhe matë që kisha unë mëndu. Veshët i kap shumë të më dhaja. Në si kap e hundë, po përplasaj hundë. E me ndohet ju se qarë me ndohet unë? Qa? Do të kap pak nga veshët. Hajde kap, ti kap ku dushti. Hajde kap ku duashti. Më marë mënd. Bese se këto pjesë që sharak do jepen në televizor, besoj? Jo, se imi jashtë transmitim dhe që dajtë, jashtë registrim. Jo, bu pak më seriose dhe një, rejtaj. Këpërasin kapin atë atër, do t'u është kapin bythën, jo. U kam stilin tim, këtaj. Po që ka, po ne ishim transmitim dhe një që po flisnim. Unë e di që shdo moment jemi transmitim. Skëndërbivu thoshin që kishe 300 pas. Po. Ka që ka nja 3 milion. Më falë, pa ka egzistuar vërtet kë... Skëndërbivu? Skëndërbivu. Kujdoj s'kur fletë për Skëndërbivu? Nuk e di, më gjanë se kur nuk ka egzistuar kur. Për kush ka egzistuar? Megi Bojani? Ka fjalë që ka qenë diku një përëndeshe bukurisë Megi Bojani.
Kush është Megi Pojani? Pirëndeshe bukuris në jë, la pa la lu la lu la. La lu la lu la lu. La lu la la. Shiko, për seru diçka, Megi ka dalë pas meje, kupton? Nuk është se ka dalë para meje, pas meje. Qa thomi, qa thomi, Megi ka 100 vjetë, një do është një gosë, për te që unë bëjë shaka, është një gosë me të vërtet shumë e zonja, që bën shumë gjëra dhe ndërkohë ka krijuar edhe një rol të vetin në Instagram duke bërë atë që i teket. Mfal. Çefi. Kë rolin që shikon jo te Megi, domethënë Megin e kemi xham po. Jo vetëm te Megi, po kush e ka krijuar këtë rolin? Ti vet. Po ti sa po the tani që Skënderbeu nuk ka ekzistuar tani. Domethënë me këtë ti bie, domethënë shkon direkt deklarata tjetër që as Ledri Vula nuk ekziston, është një fantazm. Nuk e di, për Skënderbeu më duket kukulla mua. Kukull, kat. Kusht pëlqen në njëna këta qënurat e showbizit? Kush? Të showbizit? Cilit të pëlqen, pra? Të showbizit? Kur më të thomë në ty për shemull? Për shemull. Dë gjënë? Ja. Kush më pëlqen, më s'kam, s'më pëlqen asë një. E vërte? Asë unë që e rrda këtu? Do më dhe që e rrda ti këtë unë këtu? Të showbizit? Dë unë kush më pëlqen, më ti kot bën që e ke më abidhi me qunat mi. Unë kam shtypin që ti e më shumë e orientuar këtej, dikice. Kush? Na gocat. E kam e vërte. Ti ëndër e këtë kesh dy gocat tjere dhe ti vetë mes. Ja, ja, se më nuk kam. Raki që, që patim e, pëse më mërzite? Do të kërcen prap? Jo, jo, po mendoj për atat showbizit, jo me jo që do kërcen. Për atat showbizit, të që unë s'kam më si një ndërmë. Kemi divanin aty mi. Orë le shtrije mu, nuk pyje se janë në emision. Pa dhe shtriju jërë. Ha. Vazhdo, ti bëj pyte. Po, më përqenë. Gjullu dhe pak të anin, Herman. Hajde, Castro, Castro, dila ti e shpirt. E qatë bëjë në ty? Hajde, dil me mua, bëj mua bet. Jo, me jo. E, ma, që ke? Po, pa pola njërë, me kisha Aleksin, pola njërë. Linda unë aty. Qatë bëjë në ty me ty? Po, pra. Po, jo të pak të në jonat pozicion. Si do, ma, si do. Jo, mi si do me këm hapur, thot publiku, jo me këm... Po të rishë mbrapsh? Stil qeni, thote. E! A, apo e bëj privatun. Nuk do bëj gjëmi, jo mi keqe, jo mi. Jo mi zemër, jo mi zemër, jo. Okej, mi okej, lapa qene madhe. Lapa mace madhe. Kalojmë publicitet dhe pastaj rikthehemi sërish këtu në Late Night Show. Late Night Show. Late Night Show. Kush po merr shpisën dhe mua, jo? Nuk ka asë argjendari hapur me asë i që... As 3 gram uranium nuk më bën dermanti që në shpion. Do thonë ju pëse do 3 gram uranium. E diti për që përdore të uranium? Jo. Vivian? Jo, mos e qa, mos e qa. Ka mos qojmi? Muzikën, se ku shkërcen prap. Tun, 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 tun. Urgjen muzikën me Vivian, urgjen muzikën me Vivian. Jo, me jo, bëj një muzikë tjetër. Ma, dhe la linja, me se këma... O, Castro, si është Trisha ty? Provoj Trisha dhe una së shpejti do apë emisionin tim. Hajde mi dreq. Hajde mi, hajde mi. Unë plotësoj gjithë dhe ndrat e kujto. O, vazhdojmë. Përshëndetje, Castro. I mërë. Atëherë, e mërë jo të vërtet? Bektash. Me qa merës Bektash? Unë jam një funitor në fakt si një loj edhi... Punon të fabrike mjellit! Po. Në fakt kam edhe një loj edhi... Pra, të fabrika mjellit. Po, është e vërtet. Atëherë, Bektash, do me thënë, si është marrëdhënia juaj... Me? Ku t'i gjonë me femrat, po vlaq, ku t'i gjonë? Si është marrëdhënia... Po, kisë e i kapë?
Bal, bal, bal. I hasë do me thë si mall, i pret kështu. I hasë si mall. Ku kemi në, s'kemi më mosh, bajt. Atëherë. Te shalkini me që jemi në lushnja. Po mirë, unë do me thënë që jam kështu si pjeshk. Mund më hasë do të mua? Kisë ti nuk je pjeshk. Po qëfar mund t'jem? Ti je një mosh mall. Po, shumë mirë. Shumë mirë. E, mushmollat janë mira, kështu. Ta një që kujtojmë, ty të shkone dhe roli preshit. ose i prasit, i keje. Ta si, i kemi nga lushja dhe kemi krenar për preshit. Nga lushja për prandaj, po thëmë dhëmë. Po pra, po, po, që më thua më, Castro? Lagi unë me dhal, lagi, lagi unë me dhal. Yeah, yeah. Ta, no more champagne. Yeah. Ki që ka mështypin që pas këti ekzibicionet që ti të ndohet bësh, mendoj që vetëm një të dhe koni spol mund të marim pun. Ska problem. Me që dhe gjithë e kemi njësër në një televizion lokal. Mune njësë në YouTube i zemra. Duar të kitje, duar të kitje për kisen. Hajde Castro, hajde, hajde Castro. Do të doftoj së shpetit e emision. Oke, të falenderoj. Opa, opa, opa. Hajde mi zemra. Ku e lash, o Vivi, qaj jetë këto gota të Vivi? Unë janë doze fort. Qaj jetimi? Doze, doze. Doze. Ke pyrë njërë drogëmi dreq? Jo, kam pyrë gjithë bardhë të lëngshme. Ke pyrë kokainë? Të bardhë, të bardhë. Të lëngshme, kuptoj, kapë. Ja, e lash këshu këto. Okej, si vendër je bërë, si yllë. Goca, ta dim dhe nej, për qa qeshtemi? Më falë, goca, ta kanë qesha herë kajsh, sa kanë po qeshin, a s'kanë qesha? Jo, jo, jo. Ti e dyta me herë pas e të Ramës. S'mere në farë me politika, s'votës, a s'kam për të votu në herë njëtën time. Kur njëtën time? Sejmi, drejqe, po janë zgjedhë dhe parakoshme, mi duhet marrë një forës politike. Nuk dua të votoj, e u rej politikanti, kam shumë i natë. Po kë ke i natë, ti nuk je vasina këta? Kam i natën, shumë i natë i kam. Po pse ke i natën, ti nuk i nje, si mund të kesh i natën, di këj që nuk e nje. Kam i natë. Atë mërë mali e ledzuam, më fol pakur, jo e këtë e lam. Vivian, jo, nuk mundem do t'japim kiqes, ne bëjmë shaka i gjera, po kur nuk do t'flasim për familje, nuk do. Po bëj njërë pyte. Më fol pak për familjen tënde, si janë personë për gjesë për kërimin e mbretë reshës së Instagramit. Qa mendimi kanë? Dhe cilët janë me qa merë? Ata jetojnë thjesht në Greqi. Thjesht, po të përbërë nuk do jetojnë Greqi, zë? Po punoj, normale. Kështu që janë... Si shdo familje, emigrantës që ka shkuar atje, për të nëzjerë në fillim bukën e gojës... Po janë shumë të mirë, janë shumë të mirë... Po pa diskutim që janë njërës shumë të mirë... Janë shumë shumë të mirë... Qa mendimi kanë lutatë edhe jo të tëmë për shumë që ti bënë këto dalje, këto ekzibicione... Normale, në disa rase nuk i vjenë mirë, po tani që po e shikon që unë më merem me televizionem, që po fëtojnë për emision... Sepse kam disa video në YouTube që shumë shpejt do fshihen ato. Ne jemi të mirë se kemi një tip të dy, e kupton? Vivi, ngrof pjatat, Vivi, se ata do të më. Për jemi mirëmi, hajde të posë pak, hajde mi dreqë, hajde mi. U bërë e ti që Arjan Çani tani. Te balimi, te balimi, Arjan Çani, pa Arjan Çani, atër së posë, pra. Hajde, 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 hajde buk. Okej, okej, së posë. Pse të posë i Arjan Çani? Jo, mi jo, pa i këshu përshdoj e bisjan. O zemra, me që ka në tiron, nuk të jo mi jo kërë është burë, më beti. Jo, ma jo. Jo, më jo. Jo, me jo. Jo, me jo. Me gjitha dhe ti jetë i këj kontingenti këture që shkojnë 3-4 muaj në Greqi, aqë më tepër në Tiranë, kur vjenë Tiranë të qatë bo në më lalje e re. Jo, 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 se a fare, unë nuk jam fare ashtu. Nuk jam fare ashtu. Më folë pak për tatuajët tuan kuptimin e tyre. Kuj kemë? Tatuajë, jetër. Kjo është tatuajë. Po iqe me iqe ato, qa ke poshtu? Tjena vetëm. Po qa mund të kemë poshtë?
ku t'i gjohë që më një bukan atyre, blu. Atëherë vazhdojmë? Do vazhdojmë me këtë? Atëherë vazhdojmë, dhe sikur po bëjmë një kurs kuzhine këtu. Atëherë vazhdojmë edhe miellin. Prit shoh çka ke poshtë. Ua! Hajde Castro. Atëherë. Do të flasë për tatuazhet. Për tatuazhet? Kjo është... Kjo është... Dhe karies. E po, unë kam i karies unë a fundim ka dalë e dhëmballe pjekurist 108 vjeqë unë tani. Disa më dhëmë. A pe gojën? Pe... Edhe më tha një mjek, tha... Mytë, tha, në raki. Të e që shëdhimbjen. 35 vjeqë unë. Ta mi kisha, se jetë ti në emision. Atëherë, kjo është që është mbretëresha e... Instagram. Jo, jo, shahut. Për që do më të nërë? Ka kuptime mua këtë mbretëresh. Po. Mbreti e ti në këtë raste. O, kiche... është pjeshtë. Pse i ke bërë atë zemra një... Ke bërë një njollë në kra drejqë? E kam bërë, sepse ku t'i qënë, përqenë vetja mu të shi, pas të ako është mund të pëndojnë. Unë nuk bëjt ato, unë nuk bëjt gjarë që pëndojnë, nuk bëjt kusë. Pas emisioni do të... Do të qojtë disa mi keshat mija që jam psikologi, ke nevojë shpirt. Jo, shpirt, jo. Ta ke pse u preti? Po që janë këtu tatuar, që janë të shkara vina që përë përduar? Cili është tatuazhi tjetër? Okej. Këtu është... Këtu është... Këtu të vetë. Të zhvishë? E, vajza bolë kam të vëndëm. Atër do me thëmë tatuajët, këtë tatuajët që kam këtu është i shoku tim që për fatë kesh nuk jeton më. është dedikim atit, për fatë kesh nuk është më. Kurse kjo është, ku t'i gjohë më lullë aty, më përqenë kjo gjësë është. O zemër ti, qëfar droge përdorë? Ta thash pra lëngëzim të bardhë. Lëngëzim të bardhë? Në gjanë si një daja imra vëndet pas gjepi, ka qenë kafdekur i zionë, alkohol i vdikë. Ka vëndet pas, ka qenë veteriner. Kam i kujtë i ndri shpirë dhe njëtë, se ka qenë shumë i mirë. Baj mund një skenë të i kiche. Të jetë e lekë në pensioni. Po, po, tope, tope. Baj mund kërë ishe i vogull, edhe veteriner më meresh me lope me gjëra, dhe futi i dorashe, i futi i dorën pjuti lope. Me vërte, unë kam traungë atë gjënë. Pra, sa shofë njëri që putë dorën bjëti tjetë? Duar të rëkisë një, ma. Po shpirt, po mos bëjt tatuazhe këshu kotëm kotë. Kusht tha që i kam kotëm kotë? Më pëlqenë mua. Që i thejmë pëlqenë mua? Që du pëthëmë pëlqenë? Më pëlqenë mua. Si shë pëlqenë të sekse, për shamu dhe mu më pëlqenë tatuazhe. Po, gjithemi nga pëlqirë pak seksi. Mua më shumë, ha. To përë të lohet, botës i afrohet, ranku tikun, tikun ta. Apo se shka? Uanti kërë isti fjori, rumane, rumane, rikit take, ta, pra, rikit...
Didi, kjo lidhësh vi direkt bashkë me Rezin, po flini gjumë po qeshni aty. Mund ti keni ti fjori, rumën e. Qa shpjeni? Unë do ndroj shtetmi? Kiqe? Më zemë. Më liron dhe hundët. Më liron se isha i bloku me gripmi. Me grip jam unë këto. Shkurt nga këj moment më thrasësh kalos e hamshor. Kalos, okej, okay, kalos, hamshor. Hamshor i kujt pra? I imi si e? Jo, që jam i joti. E pa, pëse duhet thrasë unë hamshor? Hamshor i thrasë ati që kam. Po, më thirë kal pra. Thuaj 8 herë kishe kal, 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 kal. Po, thuaj e ti njërë kal i kryetarit. Kali kryetarit? Po. Sa herë? 8 herë. Kali kryetarit, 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 kali U, pordu si qeshë, rapin dyrë të. Putin a i të pjerdo. E ti si shmërte e gjemi. Mos dezi i rinë në i qakmak aty se puf. Ose këta më fëtu mu, nese, nese. Të Artur Kisin sa të mbledh vetët. Zemër, Kiqe, ti u bërë fanshen nga interesi njerëzë për personajën e Kiqës, në fakt që ti kryove. Pse i ke mbyllur komentet, në fakt? Pa, pse i ka mbyllur, sepse ka, do me thënë, thjesht më bezdis një koment që e bënë gjithë njerëzë, ha, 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 kupton? Edhe ajo ma carungën dhe i ku mbyllur. I mbyllur, ma vla, i mbyllur, ma se duat i mbyllur. Kështë teket? Teket, mua. Sa followers ke për momentin? 20 e, ku di unë, 20 e cami. Bir nona, e 23 vjetë karrierë, unë kam shumë dhe mua. Jo, po unë për një muaj kam për ato. 23 vjetë unë? Po këtë të jam bretëresha Instagramit unë. Jemi shpirti e. Ti dhe Enca, ja. Jo, jo. Jo, jo. Unë me motrën e Encës kam shumë obet. Ke shumë obet me motrën e Encës? Që nuk kanë luft me mua ato. Bëjsh a kami, për nga që Enca i quen vetën mbretënesh. Po mbretëresha dhjetër, se Enca është këngëtare. Unë mere me Instagram dhe unë jam. Do bësh një këngë zemra ta bëj unë, një këngë me vërte? Po, pse ja. Do t'i futesh muzikës? Gjamadani via, via, e është Kosova, e është Shqipria. Reci zemrë Shqiptelia, osa e madhe, e është Shqipria. Bravo! Kur unë nise, në kurbet me shkuem kujtoj si sot, Farso lehën të laga me lotë, moj gëllbazë. E jo, është më vona jo. A dalim aty për pare, këndojmë të këngër të dy? Po të t'jemi këtu për balë. Ko? Këto zemër, një sekundë. Në shpjesë, ha. Këtu, që t'kemi dhe këngën e kur unë nise. Këngën e Ermal, e kemi. Apro pakun shumë, këtu. Kur unë nise, 3, 2, 1, nise. Kur unë nise.
Si ashtece jemi zemër, si ashtece. Ha, shpirt, ha, ishe një pyetje tjetër aty me kajnë. Jo, jo, Vivian, urgent, Dafina Zeqiri... Kurunise... Gurbeti, që ta interpretojnë të dy. Qo, qo, ngrije zërën e qo aty. Kurunise... Ti e lartë, mi e lartë. Po jo, e kështu të atule, mu. Në gurbet me shkuë kujtojtë si sot. Hyna lot, man zërën ka qava me lot. Mos, mos qa. Me lot, mos e la. Kurunise... Me gurbet me shkuë kujtojtë si sot. Hyna lot, man zërën ka qava me lot. Vajzdo të një fund, du. Me lot, po se la. Doj seriosisht, dhe. Ka thonë që tjetërën e ke gjete pas ke far. Ka thonë që tjetërën zemën tia pas ke far. More djarë. Mos ki haru që shumë kje dashës që më ke tharë. Se në krytë e nanës bëj shëbe kur më ke lanë. Bra! Bra! Ha, vazhdo me pytjet ti, ha. Ha, ti me pytjet. A, më shirëkot. Hajde kësuar. O, kishë natë dhe në mirë. Natë është mirë. Të presë në krevatë. O, kishe? Ma shpirt. Qa? A me qa kjeta, dhe shok të më, dhe shok të më. A me qa kje? A po për shumë kjo. Koronise. Kastron. Urdo. Kastron. Urdo. Kastro. Kurdo. Sa e ke rrogun mujore? Miliona marë. Okej, më duesh. Ullu kishe. Shiktare këta. O, jo, o, regjia. A të ullem këtu? Ullu, o, si të duesh. Ja se më bëtë kurios edhe jërë, vendose Vivi. Rezi. Vivi. Ha, ma se qarë vutë, ma se më bëtë kurios, a shifare. Dun, dun, dun. Që është kjo? Aha, pa e i maj. U tha se në që erotike. O, pa që a thua? Lushnjarqe. Lushnjarqe? Si është lushnjarqe me... Si është lushnjarqe me rrte? Tun, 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 duk, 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 duk. Uffo... Ku jemi të shi? Ike ullo ande e drejqë ullo. Ullo po ti e poseduar nga djalli. Unë sa gjeda rrugën e Zotit me erdhe ti njët. S'ka marrë tha koma, Ala. Ku t'marrë vesh kur të depozojnë lek në bank, do vi, do t'ngjitem. Mose, gritë shumë bjudu me këtu ma besë, të erdhe ajo, të bëri fërtele. Të bjerë nona se një fatë. Nese, nese. Nese, nese, është gjithë mu morë këtë Eduardo Kite e ma... Kiche, zemër, urdo, ne kemi ziru disa komendën në faktë që ti mund t'i përgjish, janë disa komendën të mirat këqia, që ne me zi i gjithë në vërdalë. Jos, mi ke marua, halal. Dale, mi dale, dale, dale. Rri mirat t'u i nëse kam probleme ladin me qunat e dreqimit. Bash me Enin, dëshi, mos nga bëjnë strese, mos të zihem, rri mirë aty, rri këmë bi këmë, ashtu. Te kara numër 6 aty, aty do komentosh edhe do thuash zhdo gjë. E para, Aleksandra Thano thot, do t'i themi këto, të gjitha. Po, po, ama, se pjesën dhe jashtë. Qëfar thot, lutëm quna, quna e di që... Të gjashtë. Të gjashtë, është numri 6, është edhe shqip dhe greqisht 6 është një sot. Shumë i mirë është që nga i
Ai, kameramani. Aleksandra Thano, thot. A ti e trape vogël. Jo, unë e kam rape. Jo, unë e kam trape. Me vërte? Ma e pjerë? Ue, trape paska, o Vivi, hajde këtu, Ermal. Prisë mos më shovin diske në arën e gjirat për letë shkam. Êshtë rape! Ku je më rape aty? O ti rape, na këtu. Ku jam? Një sekundë. E, ja. A jeti rape vogël, rape, patë. Unë prandaj tash në një moment që shkër rape. Ja. Nejse, i thuj gjashtës, qarë mendimi ke për ato që ta? Thjesht do t'i them një përgjigje gjithve, do me thonë dhe kësaj falemdijgjim supporton Instagram. Klej 14 thot. Ti ki për fundimisht, ha? Ti për fundimisht, po lezoj ti, minë zemë. Jo, me vazhdoj ti se ti, ti e ke, ha? Si unë e kam, dhe ti e kemi, po janë për ty këto gjëra, zemërse, okay. Kete gjërat mira, më vonë. Me thot, ti përfundimisht ke marrur si robë, atero Klej, falemdejgjëm supporton Instagram, po është problem jo të që mendon, do t'ja për zdo? Bravo. Ardiana Vata, thot. Po trurin, a mund të një të ja bë një operacion që ta kompjentojnë të mamë? Ardiana, falemdejgjëm supporton, zemër, por komenti jo të shkom prapë, falemderi për supportin. Roal Arlo. E pas e emrë të bukur kjo? Dhe dhe mbi emri dhe... Apo një loj është? Ja, një loj. Nesë, ha. 21 është kjo sora. Po shpirt. 21. Do vishë të aprovoj mjerë? Kjo është bukuri e vërtetë. Jo t'ja kiqë e super humor. Pa në gjithë Shqipëre e di falemderi shpirt e shumë. Bravo qoftë. Do të kitet madhe për kiqën. Kishe ti nuk e di, por javën e kaluar, në fakt duke pasur pa fund mesajë, si unë, si Vivi, si gjithë stafi, për në lidhe me prezencën tënde në emision këtu. Se pas keni vënd, se pas në ditur në esatë. Pasin e bëm të gjitha të gjënde Four Elements, atërë ti i more dhe i fitohet të gjithë atributet për qënë sonde këtu, dhe kam përshtypin që me mënyrën tënde, me shaka, pa shaka, ti ke bërë shonë tënde në mënyrën më masive. I doa të gjithë shumë madhe për kishen. Të gjo? Pa. Do pimi një kafe jashtë emisionit? E pim. Kafe thashme? Po kafe thashme. Të falenderoj shumë? Zdua tiki, ja. Ta shi ti do ikër se po sola Vivin? Ke, po ike. Po, në menua të sabi dhe ma jazëj. Vivi mere dhe mua me të gjëra. A jemi martuar edhe? A? Jemi martuar, mi shumë regull me gjëra, presi fëmija, mi një lumë të rënë botë. Po, jemi shumë biznesmen? Nuk jam biznesmen fare. Po, më të më pagu shiran dhe shpis. Ta marrë me vete i ashtetit. Ku të më qoj, maj? Ku të qoj, mi? O, quna! Dhe ju më se kam të shokë dhe mi. Kiqa! Të falenderoj shumë dhe të dua shumë. Edhe unë të dua shumë dhe falemdejt. Shumë vërtesë dhe kaluam shumë shumë. E është përsoj që të vishtë emisioni. Do vi pa tjeder dhe të vëkoni spoli sa po të fillojë. Okej, talu, talu, përska gjë. Bërshka ka, të vëushe dhe jam ashtë keqen ti. Ushtë të të? Po, mund të vide këtun. Tek ku punoj. Te orami. Po, te ora. Te rëtë vorami. Po. Po, hajte mi. Po, mund të vide të da se vorë. Në fakti... Të isha shumë i keqë, thare, thoshe që aty jemi në një për. Duhet të qeshni ju. Shihemi të prendën tjetër në atë në mirë. Toka na përzë, ku ga buën valë,
lotët na i pren. Po kërkoj një fjallë, fjalla po vjen vetë. Falje të kërkoj, ti natyra shenjë. Fityrën doa ta qjerë, sytë më nuk shikojnë. Gjaku im në vena, është futun e kos. Shka të rova unë, si bajlosi zi. Merë më lakë rriqë, këthem në tosë rrishë. Yeah!